K. Aliasi. Bravo, ai është vëlla. I ke thënë një zio sa ndje me koment. Që ta kuptoj zio, se unë po ja them me kodo. Se ndoshta mund na ndjekin këtu dhe ndoshta do më marrin, ne po thash shu s'do më marrin pastaj. Se unë aplikimin e kam bërë, gurjet e mia i kam lëvizur. Ky jam unë vëlla, unë njeri thjesht jam vëlla. Ta them, popullin e kam gjithmonë me vete, më thotë tu pse s'futesh, pse s'futesh. Po këtë kam birra, bërë. Nga birra. Qa ka live që shkovi 5000 veta live? Ma boni Qa ti ka follow live, Alex. shkovi live 1500 veta live. I njohë që unë s'e di për ka, se vës më puno koka, e kam menën ke shivar e poshtë sipër, më thonë drejtën. Më lini rahat. O vlla, kur ke bërë ti Po çuna është account i ri, më nuk ju Dale, ka Levisi, dale, la ta them cella. unë, zio, Sa ta kam them hap. unë, vlla. O zio, Çuna. Me që tani ra muhabeti, ma boni pak follow gjithë zion e du 10.000 veta për i orë. e, o zio, Leo, sa, ka shumë e, talim. sa opinionista ka Big Brother Albania tani? Po Saranda. Jo, po të pyes ty sa Big Brother ka Big Brother Albania, sa ka opinionista ka? Të dy. Si se di ti jo, e di gjithë Shqipëria, se di ke ti, si se di ke ti. Po pasha Allahun as jam ti një kishe kle. O vlla, je futur dhe ti në live me të vlla. E një ti, e një unë, Arbër Hajdari. po. Edhe Arjan Konomi. Nuk plesem Edhe unë në këto Arjani është gjëra, nuk plesem unë Ka në këto qenë, gjëra. ka qenë. Është djalë i mirë, respekte për Arbër Hajdarin, po nuk plesem unë në këto Është gjëra. shumë djalë Gvalit, për zotën. Është djalë janor. Jo, po. pse te futa ja Arbër Është djalë i mirë. Hajdarit këta fusi këtë zio. Ke? O Venom. Këtë pra. Nuk ka gjë në dorë o kozak, se më tha vlla. Pse, i the ati? Po, e njoh unë personalisht, po, është djalë i mirë. Pa është kanë djalë këthy i mirë. përgjigje ke zarfi që të ka ardhur, Klev? Jo, unë aplikova online, e kupton? Siç më thanë që duhet të aplikosh online, aplikova. dhe Kësaj radhe, se radhe e tjera nuk kam ditur. Po Florin, pse e morën më zio, s'morën Klevisin? Ka ristu me para për. Se dhe Klevisi nuk është një person negativ, po, më thënë. Por zotën unë t'jem Klevisin e vend në vend parë. Ky meriton të futet. o. 100%. Si dha një rurë dhe Ju ai. faleminderit o vlla. Po motër, staka, E, dëgjoj vllai. Zio, Faleminderit. Është Levis. account i ri. Për te shakave, me rob shtëpie, me i dash kari këtit, vetëm ky të fut. Po këtë do thosha vlla, me i dash, e di ç'a them unë. Jo me i dash kari i Aleksit. Po me i dash kari Skënder Vishës, i Mas, thot, marë, o kozak. si të thot, ti thot Aleksi, këtë do thosha unë, po ma more nga goja, po unë do thosha më përpara. Troç, pastër pa gabime. Ore, qa Me i dash kujtoni se është kari. Aleksi, se do më gatroni edhe me njerëz si një. Skënder Vishës, Se ju ti jap mbushi leje. mendjen Aleks Vishës, O kozak. që ti thot për mua fute djalin Big Brother direkt. Zio, pa Ore kush jam unë? Pa një pa dy. Kush je ti? Ore, Kozak. Kush je, Pra, kush je ti? Djali Skënderi një llap kot. A je Alex Vish, a je Zio, rëp. Ore Zio. Po, a fut një herë o Zio, ja qifsha jetën po s'të mbajta te kokën e vratit o vlla. O palok, për Allah. Për Allah, o palok. Futëm një herë o Zio se ka mendër të futem aty o vlla. Për O zotin. palok. Zio, e, pa futet Zio se su bën nami. rëp. Kozaku është i pis. Rëp, thjesht tash gjomi shkreti, më. Sa gjë djali, djali mirë e ka djali, për zotin. Sot s'kam faj Klevis, apo jo? Jo, ore, jeni të dy në rregull. Palok. Jeni të dy shumë të mirë, e kupton. Prit zoti, o Klevis. Lëri zoti, të dy. E ke ëndër o Klevis, ha? Për zotin, po, për zotin. Po qa do bësh, më ja u fute, qa do bësh? o? Po ja lëm aty o vlla tani se mos do nuk bëhet plane vlla. Del nga vetja ti e bur, kam frikë o Zio se del nga vetja. Po jo më vlla ç'ke, mos e vri mendjen. Pjerdhi, thot një, po gjithë pjerdhin edhe se latë namë. Po. Se ata tjerë s'kan Rob të pjerdh. shtëpisë i respekton këtë rregulla Klevisi më. Po, por. Vetëm po i desh kari Xhaxhi Skënderit e bën vlla, ti thot Aleksit, ti mbushi mendjen vlla. E kap aty e kap mat. O koza, ti e për ti. Se me Xhaxhi Skënderin kam qenë tavolinën, po i desh roçka Xhaxhi Skënderit. A e ke provu në gjithë mënyrat e se janë të të futo klef? E? A e ke provu në gjithë mënyrat? Në gjitha mënyrat për zotin, nuk kam më gur që atë lëviz vëlla. Guri i fundit ishte që aplikova, edhe pse s'dija se nuk di, e kupton, them realitetin. E gjeta mënyrën aplikova, s'po më them përgjigje akoma. Ka masë se si me atë... Me Jo se s'më njohin, më njohin gjithë re. Jo se s'më njohin. Se më njohin. Edhe më njohin dhe njoh. Po, zi, unë e futa me rob shpije. Ha? Te it's my homie, unë e futa. Si bën si kur më futi ky vëlla. Unë të thash. Po pse gënjen që më fute ti vëlla? Pse gënjen kot? Atë thash ti ka thjesht do do të marrin. Po pse gënjen kot sikur më fute ti vëlla? Po unë të futa Se po të kishe futur ti do thosha, do të pranoj realitetin. S'ta moje. Kam kam zio kur ka qenë mrena atje, se ke qenë dëshimtar vetë dy tre herë. Po s'më ke futur ti dhe Ismajomi mo, vëlla. Për kraje të fortë zio. Po rob, ka 5000 6000 veta më lart. Më rob, po si ka mundësi 7 veta më? Zio po mali, shumë faleminderit për follow e share e post zio, shumë faleminderit. Po zio, si ka mundësi 7 veta vota më zio. I rob, ja kam vjedh them unë zio. Unë kam frikë se kapet me Florin me shku në qitë radhë, rob. Ja, do të them se dhima zio. Je pozitiv thot njëri dhe i drejt. A, 08. Të rujt zoti shqipe, respekt. Nuk e votova, o zio, rob. A është e vërtetë, vlla. I dhami forcë atëherë në finale, vlla, ta kishte fituar. Si bën Kozako, sikur votoi mua, ke parasysh ti. Unë dhash përkrahje nga njerëzit. Ore këtu përkrahje më dhe mua ti, unë e di. Edhe ti dhe Ziua, i pashëm kush më ka dhënë përkrahje. Se më, mi thanë mua kur dola, mi thanë mua. Sa follow shkove, o Zio? Pashëm, o djali. Kapi 10 mijë në Zio. Mos mendo se s'i pashëm. Për gjithçka. Kur dole e pashëm, më thanë, të ka dhënë ky support në, në live, në TikTok. E. Që kjo punë do të tha, jo. Po, po, tha, ka bërë që gjithë bujë për ty, o. E, thrasim atë mafia në Zio, të bëna 4 vetë. Po, koza, ka bërë dy ditë burg për ty, ta dish. Po, ta kanë bërë nga dy vjetë, kanë bërë Dy ditë burg kanë bërë për ty. Po s'e di ti, djali. O Zio, po, po për këtë lungon e Fierit, ça mendim ke? Shu si bën Kozaku, kam bërë dy ditë burg për ty. E lungo, Çuna, iko vaj. e, e, e di pse e hapa vlla, vetëm për Alex Bishën e çuna. O Lungo, Po pse ne s'na njeti vetëm Aleksi njeti vlla. Po prit, po prit të flas pak, të lutem, dy. Alex Bisha, faleminderit vlla, kam respekt për ty. Kozaku dhe Klevisi nuk kam gjë me ju, po ju po talleni me mua Sergi Mini, dilni, ikni. Unë s'u kam asnjë Po borxh. tallem unë. Po ti Jo, ke ardhë Klevisi. gjithë unë gjithmonë dhe ke ika mua vlla. O Lungo, për zotin Po. ti e djali mirë, e di pse se të kam pa boqona të bukura që ne na trego shumë nga Kolumbia. Po Lungo më Po, thua ma, një jo. të vete që të kam sulmuar ty unë apo na një këto. Të lutem, o Alex, flas pak. Të lutem, një minutë vlla, të lutem. Unë për ty kam respekt se kam dhe i shok këtu që të njeh dhe ty personalisht, po nejse edhe Kozaku se ça ka me mua se di vlla. Të më ça të kam bërë? Po merr tua dili, ti klevis, jo, o di, o sa herë fut. Ti keq follow ma keq. Iku djali. Jo, doli. Mafia, ku është mafia? Po goca zio, a pranoti? Po më me gjithë qef, dhe që janë të mirë. Jena vetë. Është një i ri o zio, a do ta marrim? Është një në Amer- është pozitiv. Mos shajnë, po më... Jo, jo, nuk shar, motrë, jo, është Ta të shohoj do çuditet Alex Vishi. Po të si mbisha. Gango! Gango. Ça bone? Ça bone, e mirë. Preri e re, kjo, kjo është preri e re. Nëse mi që nga Alexi, ka Who is this guy? Ta kemi- Clevis? Clevis Alex Visha, si jeni, a jeni mirë? Mirë, mirë. Ja këtë kam emrin. Jack. Ja, të rritë zotë, eksakt. Të rujt Zoti vlla. A prej Shkodre je? Prej Shkodrës jam, po. Gjosh në theks. Po je lind atje, ha? A ke shku Po i jam vogël? lind tu, po jam lind tu. O vlla, rri në Amerikë ti ku rri, ku jeton ti? Miami. Y, në Miami atje bëhet jetë. Ja, man, I mean, është mirë fort. Atje ke vetëm Sa vjeç je party. vlla? Ha? Sa Atje vjeç ka je? vetëm party. 20, 20, O zio, ky do të bëhet i famshëm o zio. Unë ja kam dhënë mendimin. Faleminderit shumë për Kozakun se Kozaku ka kam kam vazhdu shku live me të, so tesha të heqë fije me këngët e tëna gjanat. So shumë A, faleminderit. pse je këngëtar o vlla? A se ke Po, pa baj qa muzikë, këngë? gjana ka- Ve pa këngën e këtij të zio. Kam Ti e këngë shkruaj. se shkan me të mirë të vini, two bad bitches surround that city, rap on face e vini. Këno edhe erë, vlla, këno edhe erë. Është këngë e fortë. o zio. Ah, you gotta play it, bro. You gotta play it, më marr me a ke televizor në YouTube, a çka? Po, si shkruaj? Bëni televizor. Po si ri zio, serioz. Jo për zotin, se kuptova që tha. Nëse e këne këngën shpejt, o ja. Ko Kozako kur merr pulti, got. O, vlla. Kozako po të kondicioner. O vlla, si shkruhet më? Vini, Vini, Blok 92. Po Vlora për zotin aso se kuptova për atë. Midi Për Shkodër, interes. a, shkani shtu, shkani shtu. Midi Shkodër, mirë se vini. Two bad bitches, Saranda City, vrapojnë shpejt se vini. A din Ajze Zako se let me Real Madridin. Ha. Vini, vrapojnë shpejt se vini. Ha, a, e kam gju këtë këngën. Po, jam të e postu shumë, për ditë jam të e postu. E kam gju, e kam gju. Se i kam qep Rrokë që të fortë, o zio. Rrokë të këngë e fortë, o zio, për të isha cover. Ti bën Kozaku serioz, që është i qish mustaqi ti Kozaku do dhe. Bëzi serioz kote. Gjoj, o zio. Gjoj, o zio. O të rëpësh, e je këtu. Mi di Shkodre, mi se vini. Ka ti mirë ma Kozaku. Mi di Shkodre, mi se Sa të vini. të fusën skem Kozaku, se po të futi në skem 442. Mi di Shkodre, mi se vini. E fortë, o zio, më rëpsh je, e ka myt këtë këngën këtë djalë. Faleminderit, bro, faleminderit, Kozak, faleminderit. Hajde Shkodra, pa vi Shkodra ver, ver jam të orë Shqipëni. A, a kena i koncert, ha? Qa ka ke, për qa kjo? Le se Qa prerje. Të qesh ky. Me dalin tira në udhën, qem. ka pi bar, o vlla. Ha? Qa ka? Pse qesh më dha? Qa ka me qesh? Qa ke valla, po flas me Mondën këtu, më komenton. Monda, mos më komenton më, se të qiva miu. O, bo. Ka pi shumë o vlla, o, ka pi shumë. Jo, po më komenton Monda këtu vlla, se Qa ke pi, a ke pi hashtash, qa ke pi? Jo, ja, la birra stella, la familiare. Oh, bira, bira, eh, okej, okej. Jemi për parti, në hedhje sipër. Okej. I do bëjmë një Pepsi, çfarë do bëjmë? U pa puna. Qa jeni të boj, a jeni të boj, baro apo qa? Për zotin, Për qa qesh të cigarët, për qa s'do të qesh, për qa i të qesh? What the fuck? What the fuck is that laughing? Oh, fuck, man. Hey, man, they got smoking out here, nigga. Yeah. Oh, chat, oh, chat, for all the Americans, for all the Americans. Yo, these niggas don't know I got that motion in Miami, you know what I'm saying? They don't know, you know what I'm saying? This little ass nigga don't Mos e know. vri më mirë, më tha babi, idiot. Yo, yeah. Yo, I need to learn Albanian on God, bro. I don't need to learn Albanian on God. oh, man. Maybe just wonder mirë se vini, that's all I gotta say. Both of you, yeah, it doesn't matter. I'm getting motion. I got 400. Që nga e jemi sonde, vlla, vdikja plasa. Bro, look how ugly this guy is. He has no hoes. You think I'm gonna go and argue with Unë him? a i shtov zotit gjithë vetëm buzëqeshje, vlla, në atë katër të anët, vlla. Oh, all good, Qa man. All jemi good, të all gjithë good. na. për qa veni je në Qa Shkodër, jemi ja? katër veta, na i shtov zoti buzëqeshje, vlla, për zotit. Taragjati, Taragjati. Mos paf njeri kur keq, vlla. Vetëm lot, vlla. Lot gëzimi. Cuss them out. No, I'm Ua, not. Ja, të buzëqeshje. rëpësh! O tara bosh, A po në ku qo je? qa këngë ka po pa ploku? Po Tarabosh, o Megalux, po ku je më vllai? I ke do, i ke do A shkodran ka të dalë pak Taraboshi o ti zio? Edhe Shkodër mirë se vini. I ke do burra me taban, jo. Tamam burra me taban. He's laughing because you speak, can't speak good Albanian. I mean, very lesh, bro. I don't, you know, show me. Mi di shkodri hape se i loj. vini, pra për më shkruaj si vini. Yeah, hape loj, loj na. O vlla, ku msheli- jeton ti vlla? Ku jeton ti? Miami, bro, Miami, kam thonë lajë. Ka qesh, ku jeton, ku jeton ti? Kjo jeton me lot, kjo jeton me lot. Jeton atje me lot dhe me derët. Po tallet. Bro, he lives in a shack. Qa prerje ka Bro, djali. bro, he lives in a shack with pigs and cows. Why am I Manda, gonna mos më komento më këtu për kohë këtë. se- He lives in a, he lives in a shack with pigs Vere and më cows. më What do I komento gain më from këtu cursing? mondariur. Nothing, nothing. Peqin se bëu gati për të. He's a bully. Qa Them WhatsApp se s'më shkruaj të Me gjë. adrenalina. Kaposhi. O robu Kusha drejt zotit, kaposhi? vlla. Kusha kaposhi? Faleminderit. Ha? Kaposhi, kusha kaposhi? Është ka posh imi Mallakastrët vlla. Me një gjithë Shqipëria. Oh, janë të thonë kaposhi, kaposhi, kaposhi. Po, ka poshi, mire e kanë. Mm, okay, okay. Është ka poshi Mallakastrët vlla. Okay, he's making fun of your hair. Nah, I don't insult people back, bro. I get my motion and I get out of there. There's no, what am I gonna insult him for? What do I gain from insulting him, right? Nothing. Nothing, He's a random guy. I have 500 viewers. Si xhiua, iku xhiua se po qesh me lotën. dhe. Bro, we just gifted him 1,000 points. Audrey, bro. Audrey, thank you, bro. Clip for him game. There's nothing to clip for him. Look at his. Look at him. What the fuck is wrong with that guy? Si xhiua s'del në kamerë xhiua. Yo, Clevis, Kosha Miza, Kosha Miza, Kush është? Miza, Miza. Qa bo me Mizën? Qa bo me Mizën? Du me dit për historinë e jote. So, Kosha Miza, fal. Ja, jo, o, bro, le mos po më kështu. No, ka qe për bëha garë me mu, nuk i kam thonë asë gjatesh. Du me dit historinë e ti. So, hajde. Mirë. Mirë, në rregull. Richa, a ke pas qef me qesh? Pse si të qesh mo? Pse si të qesh mo? Kosha Miza. Qesh, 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 Që të bëj qesh, shtiza, që të bëj shtiza. qesh, qesh. Yy, qa ka djali? Po djali, më të mos na ka shumë na komikari, tamam. Qesh ka qef, nuk ka qef me qesh mo. Pse s'qeshet mo? Djali, Kosha Miza. Qa kjele, është bushtre. Qa ka djali, që si më qanë djali? E qisha Arushin është djali. Arushja numër 2. O, sa kam qeshur. E di Shkodër mirë se vini të tëna. Jena gati Ja, 6 uli humorin o Kleviz. Shumë faleminderit për të tëna. Vazhdo Po qesh. djali, mos e po qa ke vlla? Qa ke? Qa ke ti? Qa ke ti? Shisha fytyrë e ka. No, jam du me kuptu. No, derisa me kuptu. Derisa me kuptu.